Jemi kësur e sërish në studio dhe flasim për zhvillimet në politikën shqiptare për dyshim dhe kam kënaqësin të kem zotin Gazmend Toketa, ish ministër, ish deputet, zyrtar i lartë i Partisë Demokratike. Zotë Toketa, kënaqësi të kem në emision. Faleminderit për ftesën. Dhe zotë Toketa, ju përzëmë me ish, për dyshim, kem badu shumë postet të rëndësishme, për në këtë moment kem vendosur që ndroni distancuar. Pse? Nuk do mjafton të besoj një interviste e shkurtër për dhënë gjitha pset, por unë jam shprehur që në fillim të lëvizjes foltores, kam dhënë qëndrimet e mia, kam qenë pro largimit të Zotit Basha, kam qenë kundër rikthimit të Zotit Berisha, për shumë arsye, por për asnjë lloj arsye personale, por arsye kryesore, mendoj që nuk mund tjetë ky modeli i të bërit politik, që sa herë në mushet mëndja, të tikim e të kthehemi. Sigurisht, politika ka kulmet e veta, ka pastaj edhe një trajektore normale, ku se cili për nesh mund t'i ofroj një brezit tjetër të ri. Kërde kur them të ri, nuk pras vetëm thjesht që është e moshe. Në më dhe në këtu duhet jemi të qartë që politika nuk njëth mosh fizike, duhet jeshi qartë edhe i ri në ide, dhe sigurisht duke parashikuar dhe rediku jo në gjitha detajë që situata në PD do të shkonte e tillë, kam preferuar që të qëndroj një antari thjesht dhe të mos garoj për asnjë nga pozicionet drejtuese apo strukturat drejtuese të Partisë Demokratike, por jam një mbështetës i saj, një mbështetës i opozitës,